Në Shqipëri, rreth 1.2 milion femra bëjnë një jetë në duke të zakonshme. Çdo ditë, ashtu si edhe ti, ato shkojnë në punë. Bëjnë pazar, mbajnë familjen të bashkuar. Por, kjo është vetëm ajo çka duket. Aktualisht, femrat në Shqipëri janë ato, dashuria dhe pasioni të cilave krijon jetë. Mbështetja e pakushtëzuar e të cilave krijon fitimtarët. Përkushtimi dhe rezistenca e të cilave krijon të ardhmen. Imagjinata dhe dëshira për sipërmarrje krijon themelet e një mjedisi më të mirë për të jetuar. Mirësia e të cilave frymëzon dhe jep shpresë për një të ardhme më të mirë. Aktualisht, rreth 1.2 milion femra në Shqipëri ndryshojnë botën me bukurinë e tyre. Bukuria që fshihet brenda tyre është ajo që mban fuqinë e ndryshimit. Avon, bukuria ndryshon botën.